Po, fakti që kemi pas dasma së fund mi ka është përfolur në parti? Jo, nuk është përfolur. Se, këtu përfoli gjithë Shqipëria. Po mirë, e ka përfolur, po ne në parti nuk e kemi përfolur, ne prisnim këtë dasëm, ka qenë një lidhje e gjatë me shiftit e ditur nga ne, ne jemi parti konservatore ku familja, vlerat e familjes e vërtet janë njëshi e i kësaj partije, dhe jo, ka kaluar në qetësi, në pa debat, pa thashe theme, që ne shqiptarët i kemi pak qetë këto, ka qenë një gëzim i gjithë i joni, e kemi mirë pritur dhe... Zoti Sali Berisha nuk ka ardhur i lodhur nga nata e dasmës, apo jo, ditën e nesëme. Zoti Sali Berisha nuk ka ardhur njëri i lodhur nga beteja dhe nga protesta 30 ditore mes të sheshit, jo më nga një dasmë gëzimi. Zoti Sali Berisha nuk është asë njëri i lodhur. Gjeles bje u vure edhe në mbledhje, a i është vërtet shpirti dhe energjia. Edhe nëse ne jemi të lodhur, kur e shofim aq energjik, nuk në lejojë të lodhemi.